Në avokat Spartak Ngjeles, mirëmbrëma avokat, kënaqësi që të kam në studio. Shtatori i këtij viti dhe marsi i vitit ardhshëm do të jenë momente kyçe të rezultateve prej reformës në drejtësi. Sipas Spartak Ngjeles, ndërkombëtarët nuk do të lejojnë politikën shqiptare që të bllokojë procesin. Pra 2019. Jemi në mars sot apo për brenda 2018? Jemi në mars. Brenda një viti vendosen të dyja pikat më. Një do vendoset deri në shtator. Edhe njëra tjetër deri në mars dhe merr fund. I ftuar në studion e lajmeve të Ora News, Ngjela u shpreh se dhe krerët kryesor të politikës shqiptare do të largohen. Pikat më janë pastrimi radikal i politikës i leadershipit aktual shqiptar. Kur them radikal do të thotë që mund të jenë në të dy nga dy ose tre krahat liderët kryesor një herë pa diskutim. Që nuk janë më. Për Ngjelën, një numër i madh gjyqtarësh dhe prokurorësh do të përfundojnë si ish-kryeprokurori Adriatik Lalla. Sepse dëgjuan në politikën e lartë që tha janë llafe, janë broçkulla. Edhe ndonjën. Tani ju luan të pele kokës. Dhe çfarë bën? Shkuan gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese e mori në formë në moment formal. Nuk e Ngjela përjashton mundësinë që pas dorëheqjeve të shpëtojnë hetimeve. Drejtësia ka karakter general, ka karakter partikular, po ka dhe karakter singular. Këta e hoqen të drejtën për e karakterit singular, njëjës, të si kur të themi me një shqipe. Por mos haroj një gjë, se në momentet kur unë kam një hetim general, dhe tim del do të marë. Në studion e lajmeve, Ngjela shpreh se në Shqipëri, korrupsioni është kryeministror, pasi kur kreu i qeverisë është i korruptuar, do të jenë edhe ministrat, dhe pas këtyre edhe zëvendës ministrat dhe me radhë. Faleminderit avokat. Asgjë. Që ishit në studio, ndërkohë ne e mbyllim